Ka marrë përmasa të mëdha tragjedia ndodhur në Valencia si pasojë rënjes së zjarrit në një blok pallatesh të banuara. Kryetari i bashkisë ka deklaruar se numri i viktimave ka shkuar në 10. Të paktën 14 persona janë plagosur rënë, duke përfshirë 6 anëtarë të ekipeve të shpëtimit. Zjarri ka rënë në katin e 5 të një pallati të sapo ndërtuar në lagjen Kampanar. Në pallat ka gjithsej 138 apartamente. Rreth 50 banorë të Valencias u solidarizuan për të dhuruar veshje, produkte higjienike dhe ushqime pas zjarrit që përfshiu ndërtesën të entjen në mbrëmje. Natalia Barcelona shpërtheu në lot tek sa duronte ilaçe dhe ëmbëlsira për fëmijët e prekur nga zjarri. Kam sjell gjithçka. Ilaçe, ëmbëlsira për fëmijët. Nuk mund të ndalem së menduari për fëmijët që janë pa shtëpi tani. Unë nuk njoh askënd nga atje, por më thyen zemrën. Në pallat gjendeshin dhe disa shtetas nga Ukraina. Një prej tyre i tha agjencisë së lajmeve AFP se njihte disa familje që jetonin në ndërtesë, të cilat që atëherë ishin strehuar në një hotel. Ajo theksoi se ndihej shumë keq, sepse dinte se çfarë do të thoshte të humbisje një shtëpi, pasi kishte përjetuar 2 vjet më parë në Ukrainë. Ekspertët e kanë lidhur përhapjen e shpejtë të zjarrit me përdorimin e materialeve lehtësisht të ndeshshme të veshjes në pjesën e jashtme të ndërtesës, edhe pse kjo mbetet e pakonfirmuar. Janë deri në 15 persona të zhdukur sipas e flagve. Ndërkohë, në qytetin e Valencias janë shpallur 3 ditë zije. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez ka premtuar mbështetjen e plotë të shtetit për viktimat, operacionin e shpëtimit dhe për çdo hetim të ardhshëm për shkakun e zjarrit.